ka pasur tërheqje mes tyre gjatë Big Brother, rrëfehet Donaldi dhe Beniada. E ftuar në emisionin e Donaldit, ka qenë Beniada Nishani. Gjatë qëndrimit brenda në shtëpinë e Big Brother, ata u përfolën se kanë patur një pëlqim për njëri tjetrin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E ftuar gjithashtu në emision ka qenë Megi Pojani, e cila i pyeti nëse ky thashë them ka qenë disi i vërtet. Beniada e mohoi kategorikisht, ndërsa Donaldi tha se mes tyre ka patur kimi, por vetëm një kimi shoqërore. Donaldi ka bërë edhe një shaka duke thënë se mes tyre ka patur diçka vetëm një herë në dhomën e rrëfimit.